Nia o ka po vahije të nëjtë. Sa fetë, anë i ka një ari kina martu, do të gjemë kërë nëjtë, për një avë, dhe. Edhe këtë i ku martu që ashtë dhe, një një tajtë dhe një një dilë, në dhe ato dhe, ato një qasëja, hi qasëja s'ka shku në shpej, këtë ka nëjtë. Nia. Dhe ka një sërë bja për sheshmi, dikush që ishin qifta, dikush ma me kalab dhe këtë një, po jena e thonë edhe kërë nëjtë këna posë shpia, ja. Këna e, veqë nga këna o që përë. Ja, që taj më ma lepë, përsh. Që taj më ma lepë, që taj ka shu një farë pas të tije, që taj me që të së do pera, që të sene, të fshin, vishë të fshin, të fshin. E që shumë për dhe bukën e morën hazër. Dhe më sa fire, veqë për e sitin, bërë. E ja, unë edhe një pjuk alëzaj. Ku këna o na emi të brudit, këna o këto. Ku këna o këto, konë katon i sërbe, i shkive. Këto s'këna pos këshi, vetë. Ata pia gjithë, ku këshë nërë Ferizaj a një, një hajshë këna bujnë në Narokaj, të një dollë në Ferizaj në ka. Ka boha ki, tri hetë, a e kunota se kësë ka mërive, që a e kunota ka gatu për një natë, të gatu bukë për mësafetë. Ku kërë dhe sa për kështë një njët, e për mësafetëve. Roshë një dhe pra të mësafetë, na s'keshmi, U mashtë me u veshme në dimën, bërë atë pikë, ha? Pikë që të unhët, kina shku në relizaj, me shku me fletë të atë dë kusherin, kina posë në katën të lizaj. A gjithë këshin të eshme, e la petë me orë sa bale herët, me o kolë zjarëmin atini mësafirëve, me bojnë hazër, me morë avdes, mu falë, e la të atë një gjithë sa shkëshin njën perizaj, shkëshin, një shkëshin në gëllicë, me trenë, shku panik ne, na, pi mësafirëve, e na konon katastrofë.